Pardon my French. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Pardon My French në këtë të mërkur, ku është më speciale se kur, sepse në krah sot si bashkëprezantues do të kem një bashkëvuajtës. Të Big Brother një me që jemi në valën e Big Brotherit, me ty duhet ta nis jam, po. Kemi boll ca burg. Se burgu në fund do ditës për burrat. Mirë se më vjen Arbër Çepani në radio. Kënaqësi. Sot do të kemi një puntat shumë interesante, sepse përveç ne të gjithëve, në studio janë ata tashmë, por do flasin pasi Uizit na ketë përshëndetur me këngën e parë. Është Luigino dhe Erisa, janë dy balerinët, mirë se erdhën. E trupa së baletit të Top Channel, mirë se erdhët. Nuk e di pse më diskrinon se edhe mund s'kam këto fiqfiqet. Po ti nga që je djalë shumë i sjellshëm dhe ne menduam që ti do rezervohesh sot. Po shava pastaj do të surprizoj. Po shava do të hedh fiqen time. Me të treja. Meri të treja bashk. Do të kemi një intervistë shumë të bukur me çunat dhe gocat sot. Çunat, gjithë çunat. Me gjithë na sot. Por të dëgjojmë këngën e parë. I përshëndes të gjithëve dhe udhëtim të mbar me Top Albania Radio. Sot të gjithë juve që jeni në trafik dhe po ju xhahet. Pardon my French, ja ku nisim këtë program sot dhe do të flasim jo vetëm për balet, jo vetëm për art, por edhe për një zallamahi. Edhe për mallkime. Që ka ndodhur në rrjet këto kohët e fundit. Është një kaos i çuditshëm, por përpara se ti drejtohem Arisës dhe Luiginos, po i drejtohem Arbrit, sepse është pak më i përgatitur se sa gjithë të tjerët, se çfarë ndodh pasi ti del ose bëhesh pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Ne në fakt e kishim më të thjeshtë. Dgjoj, neve kishim kishim më të thjeshtë një se teknologjia nuk ishte kaq e zhvilluar sa ç'është sot. Dhe nuk kishim mundësi të mallkonin të gjithë. Edhe Facebooku në hapën në 2009. Të mallkonin po ti se merre vesh, mendonin se të donin të gjithë, se s'kishin ku të mallkonin kështu. Si ishte aq i përhapur Instagrami apo Facebooku sa është mund të jetë sot. Kështu që kjo ndoshta është fat se në ignorancën tonë kemi qenë të lumtur dhe mendonim se që ishim misha sot për sot. Ishim misha. Pardon my French.